thirrja tjetër, alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Ishan, tim e ju dëgjova me këto bisedat për pushime. Po. Unë jam bajag i këtë zhanë mosh, 60 e diska. Kam qenë në lqenë, kam qenë për Shqipëri pas viteve 90. Ashtë, ka bukuri, ku ka, sëptar ka bukuri naturore, por shërbimet që i bojnë në për bregdet në të tjerë, na kam frigën se dhe 500 vjetës keme mujtë me arritë. Dhe vëllën, shërbimi është maj mirë se sa në Shqipëni? Unë e kam qenë 2 vite në Turqi që e kam orrejt, nështëta me krahazu edhe me fëqinin tonë vjerëjor, por shërbimet që t'i bojnë atje, nuk i gjenë nësë kundë në bregdetin shqiptarë asë malazës. Mm-hmm. Asë kundë, është e pa besushme. Besoni, unë e kam orrejt bregdetin e Turqisë, nuk kam të shku për në kanë. Me zarë shokët në kanë marë, kam shku me bashkëshortën time, dy sezonat e kalume, aq bukur kam kalu, sa është diçka pa imaginume. Ju përshëndes, kalon e mirë. Falem deret, ne të përshëndesim. Do në gjithat mirë.